Kryeministri Sloven Janez Janša po përballet me kritika të ashpra pasi shkroi në Twitter se disa eurodeputet janë kukulla të Sorosit. Eurodeputetët e sulmuar përfshinin kryetarin e një misioni që po shqyrton pajtueshmërinë e Slovenisë me sundimin e ligjit dhe lirinë e medias. Ne i bëjmë thirrje urgjentisht Janšas që të ndalojë provokimet kundër anëtarëve të Parlamentit Evropian. Sulmet ndaj anëtarëve të këtij institucioni janë gjithashtu sulme ndaj qytetarëve europian, tha presidenti i Parlamentit Evropian David Sassoli në një postim në Twitter. Deklarata erdhi pasi Janša tha se 13 anëtarë të Parlamentit Evropian ishin kukulla të miliarderit hungarez George Soros. Janša, i cili shpesh ka akuzuar kundërshtarët politik se paguheshin nga Soros, është përballur me shumë kritika. Eurodeputeti gjerman Daniel Froth tha se Janša po shpërndan teori konspirative antisemitike. Kryeministri holandez Mark Rutte përshkoi nga ana tjetër postimin e Janšas si një shaka pa krip. Ligjvënësi liberal i BE-s Guy Vorstenhaft i bëri thirrje Janšas që të mos përhap më teori konspirative antidemokratike dhe anti-BE.